Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, Jeto Shëndetshëm. Gjyshja e mamit apo e babit, kush duhet më shumë, ja të shton psikologët. Si pas disa studimeve që përcjell një portal italian, gjyshja nga ana e nënës është më e rëndësishme për fëmijën e saj se ajo nga ana e babait. Kjo gjë ndikohet nga disa faktorë dhe le të shohim cilët janë ato. Përse gjyshja e mamit është më e rëndësishme? Për forcë të zakonit, fëmia do të kalojë më shumë kohë me gjyshen e mamit, duke qenë se edhe vetë nëna e re do të preferojë të kalojë më tepër kohë me nënën e saj. Do të kërkojë ta shoqërojë gjatë ekografisë, në momentin e banjës së fëmijës, do t'i kërkojë ta ndihmojë me fëmijën e të tjerë. Vetvetiu krijohet një raport më i thellë. Gjyshet e mamit shpesh janë më të disponueshme. Sipas disa studimeve, ato janë më të gatshme të mbajnë niperit dhe mbesat. Në momentin që ato e shikojnë se vajza e tyre është në vështirësi, ofrohen direkt për ta ndihmuar. Që në momentin e lindjes, ato e shohin nipin dhe mbesën si fëmijën e tyre. Pra ai fëmijë ka ardhur në jetë nga vajza e tyre dhe jo nga një e panjohur që tashmë është gruaja e djalit. Gjyshet e babait duan pak kohë të mësohen me iden dhe të krijojnë një lidhje të mirë me fëmijën. Megjithatë, kjo nuk është absolute. Gjyshja e mamit ka një rëndësi gjenetike. Në momentin që gjysha ka qenë 7 zënë me nënën e bebes, ovocitet e saj ishin formuar. Shpesh nënat kanë më tepër besim tek mamaja e tyre. Ato e dinë se si sillet nëna e tyre, sepse prej saj janë rritur, prandaj është normale që të ndiejë më tepër besim se tek vjerra. Kjo është një nga arsyet se pse nëna e re preferon që nëna e saj të kujdeset për fëmijën dhe përpasoj marrëdhënia e fëmijës me të, do të jetë më e fortë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube Jeto Shëndetshëm.